në më herë kem të full një sen. A di se, e ke përcjell këtë gjyqjen e P. Diddyt, që ashtu u bë në Amerikë? Se kom përcjell, kom Po më pasur po, për gjithka. si ngjarje. Po, si ngjarje, okej, ti kam po. Po. E ka pas në Kosovë. Jo, para se më shpërtej sa na. A keni më kushtuar për çat situatë, për çat Nëse që ashtu qysh po del në media, domethënë ajo është si njëri psikopat. Po. Më falë se këtë vëdhoni nga është Ska lidhje se ja bojna bip këtë. Po, është psikopat. Nëse që ashtu, po besoj që ashtu edhe Në shumë interneti është ndonë për çdo. Domethënë ka edhe shumë njerëz që edhe për krahin. Ka edhe shumë njerëz që, Po ne që thonë që është kondërtina e drejtuar kondër veç kondërtina. Që s'është bashkë ashtu. Ç'po flitet? Atëherë, unë tash nëse që ashtu. Po, nëse që ashtu, është psikopat. Okej. Për mua, për mendimin tim. A ka pas në Kosovë na i P. Diddy? Unë se njëna njo, unë se njëna njo. Nuk e di, unë e përvoli për karierën tem, për vitet e mija. Po, në vaktoni. Nuk të na... A i një mledhë që ashtu? Po, e na mbledh, po... I na mbledh edhe kena po gjirimi viti 3. Po, okej. Jo në dhëmë të për shpia. Jo në për shpia. Jo në dhëmë të me baby oil, da. Me vajulliri. Kjo më më marrë ta me vajulliri. Ja. Imagjino ma për një moment, ti me vajulliri. Mu së më ka ndodhë na herë, për këto vite karriera. E ma si s'ka ndodhë. Jo së më ka ndodhë, aj, ashtë që kum nibile, na herë, që ka pas një farë. Okej, ma si s'ka ndodhë na herë, na më dojna me ta bosonte. Hajde. Hajde. Super.